Për dashurinë ndaj vendit të cilën edhe zoti Kurti e ka përmendur sot në mbledhjen. Po, se dia keni pa me koordinim ose pa koordinim këtë? Nuk e pasta dëgjuar, domethënë po nuk po habitem, nuk po habitem, nuk e pasta dëgjuar. Po, po nëse nuk e keni dëgjuar këtë deklaratë të zotit Kurti, jam shumë i sigurt që e keni parë një zhvillim që ka ndodhur në Peran të Podujevës edhe atë vendosja e një shtatore në një objekt privat. Besoj regjia na ndihmon për të na sjell pamjet të cilat sot natyrisht bën xhiron gjithandej nëpër rrjetet sociale e nëpër media edhe është tek një qytetar atje i cili ka vendosur Albin Kurtin dhe e ka bërë si shtatore në oborrin e tij. Natyrisht ka edhe një deklaratë pat këtë zhvillim zoti Rostemi, ju bëri përshtypje kjo apo jo? A, sot kemi pasur një seancë që është vërteta, sa do që me pak pika me proceset gjata, ndërko që të dy povim nga aktivitete, është vërtet që kom parë si lajmë që ka qarkulluar në për media, në rrjetët sociale, naturisht është një mënyrë e qytetarëve për ta shprehur vlerësimin e admirimin e tyre për kriministin Kurti. Ju bërit ndjeni mirë apo jo? A, shkoni të ndjenja e admirimit, e vlerësimit, e përkrajes, e mbështetjes, pa dyshim që është ndjenjë pozitive dhe të letemi të mbush me e vullnet, s'ka asë një dilemë për këtë gjë, pa mbashqis lojit të aktivitetit. Dhe s'ka asë një dilemë që më ka ardhur mirë në kuptimin e mbështetjes, që është tjetër është pastaj se si qytetarët zgjedhin për ta manifestuar atë, është krejtësisht individuale kjo, edhe punë shiesh. Po, ju nuk vini nga zona e Llapit, e zona e Podujevës, jo, po më kanë shkruar disa qytetarë të ku me ftuar për të marrë pjesë, po isha në seancë. Po, po më shkruan një vazhdimisht, po isha në seancë. Po, edhe pas kam bërë edhe një parti kështu, por nga zona e Llapit si me prejardje, më afër është zonja Jetë, e cila është bashkë me neve, edhe do ta pyes kështu direkt, kur i pa këto pamje që zoti Kurti është vendosur, ose zotin Kurti e kanë bërë në një shtatore, në një përmendore. A mendove pak